Qysh murit i ke hi pupi si ke, qysh mër murit adin sa e kom lehet për shemër. Okej, Sombera, mirë sërë dhët edhe me një vlog tjetër 12.7. Nëse doni me pa ma shumë kësi vloga 12.7, ju dini shka doni me bo, shkoni direkt bërni një qëtë video like. Ajti ki 5 fucking sekonda me bo like qëtë vlog. 1, 2, 3, 4, 5. Nëse ke bo like për 5 sekonda, mirë sërë dhe në Somber family, jem a i qorti, edhe na ta është i vazhdojnë me vlog. Like, bërni, subscribe edhe vazhdojnë me vlog. Ama kafe po pina kafe jo, s'ko ka kjo kafe. S'po shkoj ka kjo fore, dhe ishta me bo një fore. Po pim kafe, edhe pse si na ull jasht. Jo, jasht i na ull, ama ko... Ej, mu ka përzi truni. Mu ka pshjell truni. Të fol, marë. Zi, mu ka pshjell truni për momentin as vetë, s'po di shka jem të fol. Po. Okej, okay, djem ta shena qëtu karantin, dita 720, po kem shona po. Karantin e këshu krejt mropa. Krejt mropa, daj, me kera me shka mës. O aliburi! Ku me t'ge klasë o birë? Ka me t'pa naftë. Qysh be ka me t'pa naftë? A thaj që benzin, qysh pa naftë ashtë? Ali dhe pa... Ku e argjitë të natë benzin? Ali dhe argjohë se dole që ti po t'a pun pak e vajs. Po me atresh me dole të eshe, po ge klasën për shekin a plebe burë me nejt aty ndarozha? Pa... Me nejt ndarozha, me nejt pa benzin. Pa benzin, ej... Hajde për qësim nga 2 euro benzin, ej, shua me bë. Hajt. Ose adin shka mas mirë ti posilëm i ma atresh. Mos kalzojmë që kem para, pe din? Mirë, ta kem për veti. Po dhe blejmë cigare me copa me 2 euro, miro. Dhe një asë kot. Hajde përshkojmë bong ta shta bëjmë atë farë pages. Sa e potëm pages? 2 euro gjysë. Bong, bong. Aha. Jesë di. Qysh be burë s'pe din, po a potëm 1863 euro. Aha, po, një po qas, 1800... Murëm kredi 100 euro për me blik e klos. Okej, tripi është që tash kem shku në banka, pe dina dhe dojshim ja lyta i gorën këtin vetë banku, e kështu kishim jena na i farë biznismeni me këmisha. Shtynu me setër e sa në vana. A më puna është që ka pas shumë njerës, a pe din, plot ka pas aty, a dhe i ram pishmonit, e deshëm këtë sanin, e lam kërë, edhe hinëm qashtu në rënë, pritëm, kështu që si jena milionera. Jo, në fakt, jena milionera, pe din, po puna është që... E kena alon që ashtu, a përden, me nejt... Mas po shqit, se thani përthej... Për edhe se koha e karantinës se sa na vena e Covidi... Pa që... Ljus shka e shenë borgjët... Mo si përmen borgjët o burë... Prej këtën, prej... Kujt pithon prej, unë ka me prej që të në daj... Alo, u e që zim? A të zbe, mës ma bon këtu që a bon e që shemi, mës ma thish shumë fort, o bo e... Mës më shqit tri pati mu këtu. Nga më shabë të thëmë, ku e përsheja? Ku ma ke lënë përshen? Qysh ma të mjeshtri ma pas ka lënë përshen pisi. Qysh? Se shka i bone? Hej! Qysh? Murit i ke hi put pisi ke, qysh mër murit adin sa e kom lehet përshemër. A të shme ta nalë rogën që të muj, hej! Ku je kalzëm? Pisi se tash vim aty mali, ne kem një dy lofa me ty tash. Ri që aty! O, prit për thëm që aty se ta shvim se rogën s'ko me t'a dhënë, njove që t'muj, për pas muj tjera s'ta e progën. O, pisi keq, bre. Qo t'u ba audia tjetër këtu, mër, pisi keq. Se ma ke lën audin këtu. E, shoferin e nonës unë ty, o, pas muj s'ko me t'a dhënë rogën, bre. Prit që aty se erdhëm në atash. Pisi keq. Te mjeshtri për thët për sheja, veç se e blejtën për shenë në burë. Me këtë punë, sotan. E, kim pasharat, e, kim... 400 euro rogë për jo, po daj veç me më bajt kjerat, pisi. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se mërë!
Okej, okay, toshina me një dit tjetër, zisa dit kanë kalusha e kena bo atë farë. Zadin që kena dollë kishëm si biznismena dhe sot jena këthy njetën reale, jena veshme. E lojtëm kreditin krejt. Po, kreditin e lojtëm ketë. Në teshat e këthutëm se me qera i morëm. Po, dhe ketë edhe teshat, ketë të okeja dhe tashtë jena qasi far kloshora shë e në konë. Gjivegënin e kena shqit për hacker se u konë i prisht, po. Të ka pas më torën në tomë. Shka me bo. E, tosh zombera, që apë do më kalzuar që dje, jëm hin live stream të graniti dhe hinëm të bo mua bet për dësana dhe vrejta që një me unë i qatyshit jo, unë jam i YouTube-ës shqiptor, zish shkaleshin për shkojnë të ata angles për bëje se mërë e qasi sene, jëm tash menime, me vazhdum maksimum me që të sen, mi anis prap me bo shdo ditë në ditë ose shdo ditë video, a shka me bo, si jam të ditë, pasharap të adin, jëm shumë i komplikum për momentin. Okej, okay, sombera, që ka që ke për që të vlog, nësë ka për që që ki vlog, bane një like, shkoni bo ma një follow një Instagram dhe shkoni bo ma një follow TikTok, të dy vane e kom nicknamein e njejt, Ademi Knej, njejt si në YouTube, edhe në TikTok, edhe në Instagram, Ademi Knej, shkoni bo ma një follow anena, edhe shjemi me një vlog tjetër, ose me një video tjetër, ju du shumë sombera, ciao! Bye, bro!